drafti është rreth 14%, drafti propozimi stafit, pa e ende se bo vendim, pritet në brenda këti muji më u shëndrun vendim, po propozimi është në ona stafit është rreth 14%. Na duhet mi shërtu edhe njerë komentet, masit i shërtojmë komentet, dole me përgjizim dhe komentet me një raport final edhe shëndruat vendim. Po ende s'është ai vendim. Çaj propozim është vetë propozim. I marrëm komentet, ju kthejmë përgjigje komentet edhe shëndrohet vendim bordit brenda këtij muji. Edhe në fuqi pe një prilit. Tash pa i përpër ditë komentet se këtu kanë drejt me qeveri, me kuvend, me president, me NGO, me licencuant kanë, qysh me thonë, drejt me qu komentet. Në rrasë se ka komentet arsyshme, na dhëtë me i marë parasyshme. Nëse s'ka komentet arsyshme, mundet me metë i njëti vendim. Propozimi Keskës, përra fërsisht është nëbi 50% si pas propozimit të Keskës, po propozimi Keskës ka qenë me thonë të drejten shumë a herët kërë dhe qmimet e importit kanë qenë në atlevatat. Kryesoria është, tani është prapë se qmimet prapë kanë betë nëbi 100-150, janë dikon ndër përnorë nërmali është e situata nërmali dhe të me qenë dikon 50-60, prapë është tre fishë i qmimit në amatë.